Nëruar të lëshikues, selamu alaikum dhe mirë se takojmë në këtë emision të radhës Pedagogjia e të dërguarit alaihis salam. Si vazhdimësi e fushave dhe aspekteve pedagogjike për të cilat jemi duke folur të emisione, sonte me Hoxhën e Zgogun inshalla do të flasim për dinjitetin. Do të shohim këndvështrimin dhe konceptin islam lidhur me dinjitetin e po ashtu edhe kujdesin e të dërguarit alaihis salam për dinjitetin dhe në veçanti dinjitetin ndaj shokëve të tij. Hoxh, selamu alaikum dhe mirë se ardhëm këtë takim. Selamun aleykum rahmetullahi, faleminderit. Fillimisht thos, na tregoni se koncepton Islami dinjitetin dhe integritetin njerëzor. Bismillahirrahmanirrahim. Falenderojm Allahun fuqiplot, i dërgojm salavat dhe shumë selame me të dashurit ton Muhamedit alayhis salam. Me lejeni t'ju përshëndes juve dhe shiqësuesve tuaj. Në këtë emision me lejen e Allahut do të bëjmë përpjekje që të shpalosim kultivimin që i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam bën të përpjekje ta kultivojë dhe ta mbjell tek njerëzit në përgjithësi në raport me ndjenjen kashi dinitetit të njerëzit. Subhanallahu, sa duke u përgatitur për këtë emision dhe duke lexuar dhe duke konsultuar literaturën, më shkoi mendja që i dërguar ju në sallallahu alaihi wasallam para 1500 viteve afërsisht, sa mund të madh ka derdh që të kontriboj për botën në këtë aspekt. Por edhe pas 1500 viteve, kër ne sot jemi në kohën kër teknologjia dhe shkenca moderne mundësit që koha dhe bota jonë ja ka afru njeriut të kohës tonë, prap ndjehet jashtëzakonisht nevoje madhe që të rahim këto tema, që të flasim për nevojën e madhe që bota jonë sot ka, që të vetëdijsohet, karshi kësaj drejte të natyrshme. Nga se digniteti dhe integriteti njerëzor, krenaria që çdo njeri e ndjen në vetveten e tij, çdo njeri e ka krenarinë e tij, çdo njeri e ka dignitetin e tij, nuk është fare më rëndësi ky njeri në cilën pjesë të botës jeton, nuk është fare më rëndësi çfarë beson ky njeri, çfarë ngjyre e ka, çfarë gjuhë e flet, çfarë mundësi materiale i ka. A është njeri, ky njeri ka dinitet. Dhe këtë dinitet, dhe këtë të drejt, ja ka dhuruar krijuesi, fuqiplot, dhe këtë të drejt të ti, legjitime, nuk ka mundësi askush t'ja marë, nuk ka të drejt askush t'a privoj, nga kjo e drejt legjitime. Prandaj është interesant, vegim, bisedoja me vetë vetën time dhe shumë pyetje me silëshin në mendjen time kur lexoja për këtë temë. Koncepti islam, mësimet e të dërguarit ton sallallahu alaihi wasallam, kultivimin e dinjitetit dhe integritetit njerëzor e shohin shumë të rëndësishëm, duke u nisur se është vetaj njeriu që është boshti dhe esenca me cilën merret Islami, me cilën është marrë vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj mund të themi që në fillim, nëse ne nuk besojmë në dinjitetin e njeriut, atëherë e kemi të kotë fare që të bisedojmë për këtë çështje. E para çështje që neve na nevojitet për me hynë këtë temë, për me hynë në këtë diskutim, ne bëjmë këtë pyetje: a besojmë fuqishëm në dinjitetin e njeriut, apo nuk besojmë? Nëse nuk besojmë ne se njeriu posedon dhe ka dinjitetin e tij, dhe këtë dinjitet ja ka dhuru krijuesi, atëherë është shumë problem, se nuk në start ne duhet të besojmë se çdo njeri, ne ata se besojmë. Po, çdo njeri posedon dinjitetin e tij. E nëse ne jemi pajtuarët kësaj çështje, atëherë sigurisht se shumë gjëra do t'i zbërthejmë dhe do t'pajtohemi mes vete. Kur e lexojmë Kur'anin famlart,
njështu edhe porosit profetike të Muhammedit Aleyhisselam, do të shohim thirje të drejt për drejta, shumë të qarta, thirje që thrasin për konsideratën, respektin që duhet të kemi karshi dignitetit të njeriut. Po kemi edhe shumë thirje nga Kurani famlart që janë thirje që nën kuptohen, apo të, jo të drejt për drejta, thirje që nën kuptohen që truhet edhe të kjet në konsiderat digniteti i njeriut. Sa për ilustrim, e kemi kaptinën Isra, ajetin 70, ku në mënyrë të drejt për drejt, Allahu fuqiplot thret dhe thot, o lakad karramna bani Adama, ne e ndëruam me dignitet të lartë dhe birin Ademit. Dhe thot, Allahu të barëku atala, po bën thirje që të kemi konsiderat këtë dignitet, andaj nuk guxon, nuk duhet të guxon askush me ataku dhe me baltos dignitetin e këtij njeriu të cilit Allahu i adhuroj. E kemi për shembull ajetin më herët në të njëjtin kapitull, në kapitullin e Isra-it 62, kur djalli provon me kundërshtu dignitetin e njeriu, ku Allahu fuqiplot e përmend këtë ku thot: "Qala ara'aytaka hadha alladhi karramta 'alayya" لئن اخرتني الى يوم القيامه لاحتكن ذريته الا قليلا اثت ديالي كريوسيت apo është këtë që e nderove si për meje, është ai muhabeti, është ajo kur Allahu fuqiplot kërkoi nga engjujt edhe nga djalli që ti për ulën njeriu në këtë rast Ademit alayhiselam në shaj respekti të bin, sejzde, para Ademit në shaj respekti. Engjujt të gjithë u përullën dhe ranë sejzde në shaj respekti për balë autoritetit të njëriut, Ademit këtë rast, djallë i refuzaj, nga se ju në gjallë ajo ndjenja e megalomani, sta unë jam mëj mirë se kë, më superior, më superior, nga se kë është i krijuar nga balta dheu, nërsa unë jam i krijuar nga zjari. Dhe kure humbi betejen dhe u dëbua por gjithmon nga mëshira e Allahut dhe e mori rrugën e mbrapsht, kërkoj një kërkes tjetër nga krijusi. Tha, apo e shek këtë, dhe vëndon tendenca e ti, provoj me kundërshtu dignitetin. Tha, apo e shek këtë që ti i epe për parësi në raport me mu, nga se aj e ndite vetën të ofenduar kur Allah u kërkoj që ti për ullët. Kërkoj të në thëtë një afat deri në ditën e kiametit, tash kjo është qështë e tjetër. Mirë po, ishte vetëm qëllimi ta ludoj në kundërshtimin, në përpjekjen e dështumet të djalit me e kontestu, me e kontestu dignitetin e njeriut, të cilin dignitet Allahu te baraka ve taala i adhuroi njeriut. Pra kjo është argument se Allahu e ruajti dignitetin e njeriut. Sigurisht e ruajti. Nga sa i adhuroi. Po. Hoxh, na tregoni se kultivonte vetë i dërguari alayhi salam dignitetin njerëzor gjatë procesit të tij pedagogjik. Sigurisht se kjo është shumë komplekse. Po. Ne kur vështrojmë metodologjinë dhe vetë edhe pedagogjinë, procesin edukativ të dërguarit ton sallallahu alajhi wasallam në këtë sferë, se si ai e kultivonte dhe e mbjellte tek njerëzit dhe tek shokët e tij kujdesin për dignitetin dhe integritetin e njerëzit, shohim shumë gjëra të bukura. Unë do të mundohem të shpërfaqi disa pamje, disa sekuenca nga kujdesi dhe pedagogjia e profetit ton alayhisalatu wasalam. Në radhë të parë, kur i dërguari Allahut alayhisalam tregon se si Allahu e krijoi njeriu, këtu shihet ajo bukuria dhe marifeti i të dërguarit ton si pedagog i vërtet, se si ka provu me kultivu dhe me mbjell kujdesin për dignitetin e njeriu tek shokët e tij dhe tek ata të cilët e mësonin nga i dërguari Allahut. Transmeton Abu Huraira radhiyallahu anhu se i dërguari Allahot, kur flet për krimin njëriot, thëtë kështu. Khalak Allahu Adama ala surati. Allahu e krijoj Ademin, njëriun e par,
në pamjen e ti. Është interesante vegim, që kjo hadith ka shkaktu debat të vjetër edhe debat të gjërë të dijetarët islam. Allahu e krijoi Ademin në pamjen e ti. Ky për emri, në pamjen e ti. A krijoi Allahu Ademin në pamjen e ti, ky për emër të kush kthehet? A tek krijuesi, a tek Ademi? Kjo nuk është çështja e temës tonë sonte, se thamë është debat i vjetër dhe debat i gjerë. Mirë po, është shumë më rëndësi ne këtu me përfituar nga ky hadith nga një aspekt tjetër. Shiqoni, Allahu e krijoi Ademin alayhissalam në pamjen e ti. Po thotë, subhanallah, Allahu dhul gjelal pa e ngrit dignitetin dhe integritetin njerëzor kaq lartë. E pastaj hadithi thotë, ishte i gjatë kaqë, kështu edhe kështu edhe kështu, që nuk është kjo tema jonë, po neve po na interesan vetëm me ndërlidh me atë, se si Allahu subhanahu wa taala ja atribon vetvetes së tij krijimin e njeriut. Prandaj edhe Imamu Nawawi rahimahullah, kur flet për këtë hadith, dhe më thonë flet me konsiderat lartë, duke ju shmon këti debatit, që në fakt ndë njëherë debatet bën për gjera ju shumë të rëndësishme, ndërsa ajo shumë rëndësishme lehet anësh. Kemi një transmitim tjetër nga Imam Muslimi, pa, ku nga këtë hadith po ashtu shihet ajo krenaria dhe digniteti njëriut, ku i dërguar i Allah, do të në vjen këtë hadith prap, thëtë, kur ndokosh të kacafytet me vllaun e tij, po, e jeta të ballafaçon me lloj-lloj momente, faljet janbil wajha, mos ta godet në fytyrë. Ndonjëherë vin rrethona të tilla që dy persona kacafyten, rrahen mes veti. I dërguari i Allahut tha, kur ndonjëri për juve kacafytet me vllaun e tij, atëherë mos ta godet në fytyrën e tij, nga se Allahu e krijoi Ademin në pamjen e tij. Në thot, më thonë, kash i jipet peshë dhe rëndësi njëriot, në thot. Kemi edhe në këtë drejtim, kemi një pamje tjetër ku shihet kultivimi i pejgamberit a.s. që a i provon të ti edukoj njerëzit dhe shokët e ti që të kenë kujdes për balë dignitetit dhe integritetit njëriot, është kur i dërguari Allahu s.a.s. edhe në momente kur një njeri eventualisht mund të ndëshkohet për dëbamat e ti, për gabimet e ti, i dërguari porosit që edhe atëherë të kjetë në konsiderat dignitetin njëri. Edhe atëherë duhet të kemë konsiderat dhe të arruajmë dignitetin edhe të ati cili po ndëshkohet edhe ati për diska. Është fajtor, po. Apo nëse mund të them edhe të ati kriminele. Po. Se tash një njeri mund të bëj një vepër krim, mund të bëj një krim. Po, e vërtet. E që në ndodhë, po, mund të them për çdo ditë. S'po flasë për vendin, do po flasë për gjithësi, për botë. Tash, kë njeri, momentin kër zhytet një krim, kjo është kriminel. Po, e vërtet. Po kjo nuk e privon asë njëherë këtë njeri cili o zhytu në këtë krim nga dignitetit tina. Pra dhe kriminelit duhet të ruhet identitetit? Sigurisht. Dignitetin njerëzor? Dignitetin njerëzor, po flasëm gjithmonë për dignitet. Ai e merë masën ndëshkuse, konform veprës edhe krimit që e ka bo. Por kjo nuk në lehen neve se t'ja përdhosim dignitetin njerëzor? Asgjere, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e Ebu Hurejrës, idha katele ahadukum akahu, nëse ndodh dikush që t'gjendet në rrethana lufte, apo në rrethana armitsore, qoftë rrethana lufte, qoftë armitsore kur dy individ ka cafyten, ku e dyne kanë kontest me zveti, thamë dhe mëheret, feljet e gjenë në bilwajhe, mos të godet në ftyrën e ti. Pa, dhe mënë gjithmon, në emër të asaj që t'i ruhet digniteti, se mund ajo goditjet mund t'jetë fatale, mund t'i shkaktoj pasojat për jetë në ftyrën e ti, qoftë në pamjen, qoftë ku e dyne. Një tjetër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e porosit, si kur transmiton Abu Huraira prap, thot nëse kemi të bëjmë me një, nëse kemi të bëjmë me laveritet, po, qoftë mashkulli apo femra, po, pardon nga ju, nëse në këtë rast një mashkull apo një femër zhytet në laveritet, dhe ajo dëshmohet dhe vërtetohet, i dërguari porosit që ne nuk kemi drejt pas kësaj ta kualifikojmë dhe ta fyjmë me ta etiketojmë me fyrje. Ta nënsmojmë, ta ofendojmë? Ja, asnjëherë. Nuk kemi të drejtë, për arsye se njeriu përshohet vetëm për veprën
edhe për krimin, apo për gjinon, apo për mëkatin e madh që e ka bo. Po jo pastaj të tepruat. Në këtë drejtim e kemi edhe një pamje tjetër, ku pejgamberi alayhissalam ndalon kualifikimet të cilat baltosin dinitetin njeriu. Është ndaluar fetarisht, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam, sikur transmeton Ebu Hurajra, një njeri në kohën e pejgamberit alayhissalam ishte kap pasi që kishte pi alkol. Vën. Atëherë, dispozita juridike thonë se në një shoqëri ku ajo shoqëri është vetëdisu dhe e ka pranu i ka pranu dispozitat juridike fetare, shariatin, atëherë, ajo shoqëri në rastet e tila, kur zihet një qytetar, i cili ka bo këtë shkelje, po flasim gjithmonë, pasi që është ngrit vetëdia, dhe ata e kanë pranu atë formë të jetës, atëherë, ajo duhet të ta merë ndëshkimin, ndëshkimi është që personi i tillë goditet me disa shkopi. Kur e kapën këtë njeri i cili kishte përdorë alkoholin, atëherë i dërguari Allahut tha, jep jani ndëshkimin, dikush prej njerëzve e bëri një koment duke i thënë atij njeriu, ahzak Allah, si më thon, zotit marroft. Po. Zotit vraft. Do të thon kualifikim i rond. Atëherë i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam tha, që që një qëfar komenti e bëri pas ti komenti, tha, la të kulu haka dha, më zbani komentet e tila, më stoni kështo, la të inuhu alejhi shëjtan, a i mjaftan që e ka bo atë pun, mjaftan që është gjyt në të gabim, po, mos i ndihmoni tani edhe shëjtanit edhe ma shumë mbi vlallë në juaj, ose ati ta shtihin inati o rejtja, në më thonë, kjo është e papranushme. Pra hoqë, këtu ka një pësi, nëse ne do ta ofendojmë dhe do t'ja vështirësojmë akoma më shumë këtij personi, ai nuk do të mjaftohet vetëm atë gabim që e ka bërë, por do të vazhdojë, do të ndikojë edhe më keq se. Pasojë atje shumë dimensionale këtu. Qoftë në raport me këtë për këtë njeriu që ka bërë këtë gabim, qoftë në raport edhe me të tjerë, domthonë pasojat edhe efektet negative janë shumë dimensionale. Po këtë duhet ruajtur dinitetin e tij, sepse duke shkelur atë do ta përkeqësojmë situatën. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam tha, la taqulu hakadha. Mos bëni komente të tilla. Ahzak Allah, zotit marroft. Ashtu. Do të thon pejgamberi sa ndalon kualifikimet të cilat e baltosin e përbuzin dinitetin njerëzor. E kemi edhe rastin tjetër. Akoma më keq se kaq hoz njerëz të krahasojnë njerëz me kafshë. Do të vim te ajo çështje, është shumë e rëndësishme, por para dorsta më përmend edhe një hadith transmeton Hakim ibn Muawiya al-Qushayri, thotë se kur ka një njerëz dhe e ka pyet pejgamberin e sa për detyrimet që i ka karshi bashkëshortes së tij. Ka një njerëz te i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe i ka thonë ja Rasulullah, cilat janë detyrimet e mia karshi gruas sime? Bashkëshortes. I ka thonë pejgamberi sa an tut'imaha idha tu'imt. Me momentin kur ti ushqehesh, është detyrimi jot me ushqy gruën njëjtë. Po. Kur ushqehesh ti, edhe me atë që ka ushqehesh. Kur të vesh mbathësh ti, njëjtë me vepru edhe me gruan tënde. Edhe i thot, wala tadrib, wala tadrib al-wajha. Mos i mshoh asnjërin në fytyrë gruas sot. Mos e godit në fytyrë. Wala tuqabbih, mos e turpra. Mos e nënçma, mos e ofendo. Shumë e rëndësishme kjo. Wala tahjar illa fi al-bayt. Nëse ndodh që keni mos pajtime, nuk barazohuni, ku e di unë, atëherë edhe nëse vjen tek ndonjë mos edukative ndeshkuese për mu, për me e leqit, pa mu largu prej saj, atër largimi duhet të ndodhë vetëm brenda shtëpis. Jo të ashti me ik me lëshu shpin, po, fjala vjen, mund të ndodhë si mos edukative, nëse prodhën efekt pozitiv, jo me prodhën kontra efekt, atër mund të largohet prej dhomës. Prej dhomës. Mirë po, është shumë më nësi, nuk o tema jënë kjo, është shumë më nësi, tema jënë cilë ashtë, mos e godit në ftyr, ola të këbdih, mos e fy, mos e ofendo, mos e shaj, për fatë të keshë. Ose më ndosë, dukush ta kesh kuptoj këto, mos e godit ftyr dhe ta godas pas taj në pjesë tjera. Jo, jo, është përdor, dhe mon, është përdor ftyra, ajo pjesa më e ndihshme edhe më e dukshme e trupit, por ndryshe nuk lejohet përdorimi i dhunës fizike. Mos ofendohet dhe të mos nënçmohet, atëherë nuk vjen shprehje goditja. Është përdor kjo për shkak se
Ftyra e njeriut është ajo më e vlefshme. Në ndonjëherë kur dy njerëz kur kacafiten mes vete, kur don njëri me botë tjetrin mundi shumë keq, e pardon nga ju, e pshtyn ftyrë. Po, e vërtet. Në këtë kuptim. Është shumë rëndësi, po duam të shfrytëzoj kamerën tuaj vegim. Po. Wala tuqabbih. Mos e thy, mos e shoj, mos ofendo, mos e përboz. Më vjen keq, po tek një pjesë e shoqërisë tonë, sikur është pjesë e mentalitetit, burrat, gratë të tyre i ofendojnë, i shojnë. Madje, përdorin edhe banalitetet të ronda, duke e shojt edhe nanën e grusë. Kjo është prej mëkateve të mëdha. Dhe një përdorim i tillë, pa dilemë, bën pjesë në të baltosjen dhe përbuzin e dinitetit të njeriu të këtë rast, në këtë rast, ky nuk është më tani gruaja është njëri, po tash është edhe gruaja jote, tash kjo është edhe hala më e rond. Kjo është edhe mëkat, edhe më i madh. Është problem edhe më i madh. Prandaj desha që të bëj këtë vërejtje, që të sugjeroj gjithë ata që janë të pakujdesshëm dhe janë të nxituar që të frigohen Allahut dhe të jenë të kujdesshëm në këtë sferë. Nuk e di a kemi kohë të mjaftueshme para se të bëjmë një shkputje, mund të vazhdojmë edhe me një pikë hoz. Po vazhdojmë atë pikën ku pejgamberi alayhisalam ka ndaluar rrepsisht që të bëhet krahasimi, që të krahasohet njeriu me kafshën. Po. Që të bëhet përgjasimi i njeriu me kafshën dhe këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka bën në forma të ndryshme. Për shembull, direkto shkon ofendimin ndaj dinitet njerëzot, krahasohet njeriu me kafshën. Subhanallahu, nuk lejohet asnjëherë dhe madje kjo është fyrje shumë e rëndë. Si. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu transmeton thotë ka thënë pejgamberi alaihisalam nuk i ka hije një muslimani, pasi që ti bëj dhurat një vllaut të ti, t'ja kërkon me a këthi dhuratën. Thot, nga se kjo i njën qenit i cili pasi e këthen ushqimin, prap këthet dhe han ushqimin e ti. Thot, pejgambera e samë, thot, lej se lëna me thele sui. Nuk në takon neve të bëjmë kësi krahasime. Dënë thot, thot, ai njeri i cili, nëse një njeri i ka bëu dhurat dikuj, unë të kam bëu ty një dhurat. Dhe pas dikua, unë i kam ra pishman dhe detyroj ty me ma këti dhurate. Kjo nuk është në moralin e muslimanit. Pa tjetër. Tani pejgamberi sa më thot, ky shembull i përngjan shembullit kur, pardon nga ju, qeni ndodhë që e këthen ushqimin, e vjell, pas taj prap këthet dhe han ushqimin, atë ushqim që. Kjo i ka hi vetëm qenit. Po pejgamberi sa më tash të rikë vrejtje, nuk duhet të lejon asnjëherë njeriu më arën këtë situatë. Dhe nuk duhet të bëjmë krahasimet e tilla asnjëherë. Nga se pejgamberi sa më e ka pru këtë shembull vetëm si shembull irritus. Ose e kemi shembullin tjetër halama të drejtë për drejtë ku pejgamberi ndalon të bëhen krahasimet e tilla. Transmeton Aisha radhiyallahu anha kur flet për formën e namazit. Kur vjen deri tek një moment, thot Aisha radhiyallahu anha, kur shkoni në sejdë. Mos shkoni kur bim në sejdë, mos i ulni duart e juaja apo mos i lëni duart e juaja që të jenë të kapura për tokë, ashtu sikur ulet qeni. Nga se vetëm kjo pamje, që mund të duket nga jashtë, që mund duket si diçka që i përngjan uljes së qenit, nuk lejohet. E lërëm të fyhet apo të bëhet çfarë apo të bëhet çfarë do lloj krahasimi. Domthon, ne jemi në namaz. Po. Një prej momenteve më të larta. Aisha radhiyallahu anha kur flet për formën se si duhet namaz, në këtë rast si duhet duket forma e sejdës. Kur ne vendosim ballin dhe kokën ton në tokë, thot duart e atij që bën sejdë nuk duhet të jenë të kapura apo të ngjitura me tokën, njashtu sikurse qeni kur ulet. Por vetëm pjesa sipërmen. Po vetëm shuplakat, pallamat. Nga se kjo pamje nuk duhet të jetë pamje e njëjtë sikurse me pamjen e uljes së qenit. As kjo nuk lejohet. E lëre më të bëjmë të bëhet krahasime, prandaj Ibn Daqiq al-Aid, një prej juristëve fuqahave islam, kur e analizon kët hadith, thot arsyeja pse ndalohet një gjë e tillë është se Islami, respektivisht i dërguari alayhis salam, ndalon që të bën krahasime
me çdo gjë që është e ult, me çdo gjë që nuk është faktikisht kurkush nuk e ka dinitetin dhe integritetin e njeriut. Prandaj kjo është arsyeja pse ka ardhur deri te kjo ndalesë. Atëherë këto do të diskutojmë edhe pak çaste, atëherë të ndrua shikues ne do të vazhdojmë të flasim akoma për dinitetin njerëzor, por fillimisht bëjmë një shkputje të shkurtër, pastaj rikthehemi pas një shkputje. Atëherë të ndëruar të rishikues, jemi me emisionin Pedagogjia e të dërguarit alayhi salam, në të cilin me hoxhën e zgogën sonte po flasim për dinjitetin. Hoxh, fillimisht, a konsiderohet i paprekshëm dinjitetin njerëzor, njëjtë sikur kur është i gjallë, ashtu edhe kur është i vdekur? Po, parimi si parim është i njëjtë, nuk ndryshon, dhe kjo është shumë e rëndësi ta përmendim para shiqësuve tuaj edhe këtë çështje. Do të thotë, Islami, respektivisht mësimet e Kuranit famlar edhe mësimet e të dashurit ton, profetit Muhammed a.s. kërkojnë për ne që ne të njëjtën konsiderat për dinitetin njeriu të gjallë ta kemi edhe pasi që ai të vdes. Thot, diniteti dhe integriteti i të vdekurit nuk humb në momentin kur ai ndohet. Po, momentin kur ai ndohet nga jeta. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam na porosit që të kemi konsiderat edhe për njerëzit e vdekur, thot Aisha radhiyallahu anha, ka thënë i dërguari Allahut, momentin kur i thehen eshtrat besimtarit kur ai është i vdekur, është njëjtë një ashtu sikurse t'ju kishin thy eshtrat atij kur ai ka qenë gjallë. Pra kaç do të thonë diniteti i tij? Po, kjo është hadithi i parë. Ndërsa, prej gjërave të ngjashme në këtë aspekt, e kemi edhe porosin e pejgamberit asam ku i dërguari Allahut ndalon që ne të ulemi mbi vareza, apo të shkelim mbi vareza, si kur transmiton Gjabiri, thotë, nëha Rasulullahi sallallahu aleyhi wasallam, an juqada aleyhi, i dërguari Allahut ka ndalu që të ulemi mbi vareza, apo të shkelim si për varezave, transmetonin imam muslimi. Është interesant vegjim, dhe më ka bo me të vërtet me mëndu gjatë hadithin të sinë tani du të apërmendi, hadithin të sinë transmeton Ebu Hurera, radiallahu anhu, nga se ne ndo njëherë nuk jemi shumë të kujdeshëm në këtë aspekt, e në veç anë ti kur shkojmë në vareza qoftë për me marë pjesë me e bo për cilin e ndonje gjenazeje, apo edhe kur, shkojmë thjesht në vizita të rëndomta. Duke patur parasysh se për fat jo të mirë, po e them kjo është e pakëndshme, që varezat në vendin ton nuk janë si duhet, do të thonë nuk e kanë fjalën, nuk i kushtohet kujdes sa duhet, mungesa e rrugëve, mungesa e rregullit brenda varezave, jo pastërtia e duhur, prezenca e qoftë rritja e barit e therave, ku ta di une, atëherë, spaku që ne në momentet ku shkojmë në vareza, do të kemi në konsiderat dhe do të bëjmë kujdes nga kjo qështje. Dëgjaj e hadithin thët e Ebu Hurejra radiallahu anhu, ka thëni dërgori Allahot sallallahu alaihi wasallam, li en një gjilise ahadukum ala gjamratin, fa tuhra ku thijabuh, fa tukhlas ila gjilduh, khairun lehu min en jeglis ala kabrin. Thot, më mirë do të ishte për ndonjënin për juve të ullët mbi gaca, prushi, që ti digjen robat e ti, madje edhe nëse i dëmtohet lekura e ti e trupit, se sa kur ndonjëri për juve të ullët mbi varë. Hadith është i vërtetë, e vërtetë e transmeton Imam Muslimi. Do ka shlar, ka shku, do të thonë kaq shumë e ka egzageru i dërguari un sallallahu alaihi wasallam të ulurit mbi varr apo të shkelurit mbi varr. Po nuk është e drejtë dhe nuk është korrekte dhe nuk është etike fare që ti ke shkuar në vizitë vareza apo merr pjesë në gjinoze dhe ty të intereson me shku sa më shpejt dhe sa më afër dhe i hip sipër varreve. Jo. Nuk është krejt përgjësia e dikujt tjetër dhe është krejt diçka tjetër, a janë varet të rregullume apo nuk janë të rregullume, a ka rrugë, ka rrugica, nuk ka arsyetim, nuk i lejohet. Më e mirë do të ishte për ndonjërin prej juve të ulet në gaca zjarri, në prosh,
ti digjen robat e ti. Madje edhe nëse shkon zarari pasoja edhe deri të në trupin e ti lëkurët ti, sësa ndo njeri për juve të ullet bivar, apo të shkel në bivar. Me të vërtet, mendoj që kjo porosi tregon mallësti për dinjitetin. Është kapaku, dhe është pika maksimale, ku i dërguari sallallahu alajhi wasallam provon me i vetdisu njerëzit ka shi dinjitetit dhe integritetit të njeriu të vdekur. Po. E lera ma njeriu të gjallë, atëra nuk kemi ndonjë koment. Po. Veti dërguari si kujdeset për dinjitetin e shokëve të tij. Pikrisht, edhe kjo është një çështje shumë komplekse që do të na nevojitishin me 10-10 emisione që ne të shpërfaqim dhe të shpalosim kujdesin dhe kultivimin që i dërguari sallallahu alejhi wasallam e bënte tek shokët e tij në raport me dinjitetin, po edhe vet kujdesi i tij për dinjitetin e shokëve të tij. Është një ngjarje e bukur, të cilën e transmeton Ebu Davudi dhe të tjerët. Ka qenë një shok i pejgamberit sa më ka pas emrin Usejd ibn Hudair. I cili ka qenë një njeri i mirë. Ka qenë një njeri gazmor. Po. I ka bu edhe shokt edhe pejgamberin sa më zgjarët të disponuam të qeshin. Dhe është interesant, një herë, në një rast kanë qenë së bashku në një tobim me pejgamberin sa më dhe ai duke folur ashtu rastësisht ndodh i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam me shkopin e tij e prek apo si më thon e dëmton pak në trup Usejdin. Po. Si më thon e gërvish. Po. Dhe kur pejgamberi alaihissalam pa dashje e ka godit pak me shkop, i thot të lutem më fal dhe tash pejgamberi alaihissalam kërkon ndjesë dhe shiqon mos e ka dëmtu. Ai i thot mu më vjen keq, mirë po unë këmisha ime është shumë e hollë, është shumë e dobët në raport me këmishën tënde. Po. Thot dhe kështu që po frigohem se më ke dëmtu dhe po kërkoj të drejtën time, po kërkoj hakun tim, tash unë ta kthej ty. Një lloj kompenzimi. Po. Atëra pejgamberi alaihissalam thot adhonë ty duhet me të godit pak apo me të gërvish. Po. Atëra pejgamberi alaihissalam thotën rregull, prezencën aty na thot po e çoj unë këmishën time dhe urdhra. Po. Po sa e çon këmishën i dërguari sallallahu alaihi wasallam Usejdi i vërsulet pejgamberit dhe fillon me përqaf barkun dhe trupin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i thot këtë dëshiron. Ky është kompenzimi se dëshiron. Kjo është aty dhe thot mirë po shiqo pejgamberi alaihissalam për asnjë moment nuk ka polemizu, nuk ka mendu dy herë, edhe pse nuk ka qenë qëllimi i pejgamberit alaihissalam me dëtu, mirë po ka ndodhur aksidentalisht. Po, dhe për këtë i ka ofruar kompenzim madje. Sigurisht. Një çështje tjetër apo një çështë element tjetër që shihet se si pejgamberi alaihissalam është kujdes për shokët e tij. Është se pejgamberi alaihissalam ka porositë dhe ka ndaluar madje që ata ta përdorin edhe ta vënë prapë në funksion atë mentalitetin e periudhës së ignorancës para zbritjes së Kuranit. Në periudhën e xahilitetit arabët kanë pas zakon që të mburën me të kaluarën e tyre, po në llogari të tjerëve duke i ofenduar dhe duke i përbuzë të tjerët. Dhe pejgamberi alayhisalatu wasalam tër kohën ka provuar që njerëzit të lirohen prej atij mentaliteti, madje edhe në ditën e çlirimit të Mekës i dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thënë o ju njerëz, Allahu largoi për juve atë mendsinë e asaj epoke të ignorancës, kur ju mburëshit me baballarët dhe me fiset e juaja llogaritë të tjerëve, duke u ndisur për jorë, duke dhe pejgamberi sa më thotë, njerëzit janë dy lloje. Birrun taqiyun karimun ala Allah, i mirë i devotshëm fisnik tek Allahu, fajrun shakijun, hejinun ala Allah, dhe njeri i devijuar, i humbur dhe larg prej Allahot. Wa nasu banu Adem, njerëzit të gjithë janë prej Ademit, wa khalak Allahu Adem min turabin, dërsa
Allahu Ademin e krijoi prej dheut apo prej baltës. Do të thotë njerëzit janë të barabartë. A do të thotë kjo hoqë se ne do të punojmë në edukatën për kultivimin e dinjitetit njerëzor, të kushtojmë më shumë rëndësi kësaj çështje? Sigurisht se roli i edukatës dhe i edukimit në kultivimin e dinjitetit njerëzor është çdo herë i kërkuar dhe sigurisht se kjo duhet të bëhet në shumë aspekte, në shumë dimensione. Për shembull, duhet të provojmë që ta kultivojmë ndjenjen e dinjitetit në mesin e njerëzve. Dhe është interesante, për shembull, ata të cilët merren me edukimin, po, edukatorët, pedagogët, mësuesët, hoxhallarët, gjatë këtij procesi është mirë që të gjithë ne, po e fus tash edhe veten pasi që jam një prej hoxhallarëve, është shumë e rëndësishme që ne gjatë këtij procesi kur provojmë ta ushtrojmë procesin e edukimit, kur provojmë të edukojmë të tjerët, po flas kuptimin e përgjithshëm, është shumë e rëndësishme në të njëjtën kohë mos me haru për asnjë çast këtë element, kultivimin e identitetit njerëzor. Patjetër. Është shumë jo fridhënës, është diçka jo falënderuese nëse ne procesin edukativ e gjveshim nga ky element. Patjetër. Po kur ja bashkangjitim procesit edukativ këtë element, atëherë është shumë produktiv dhe është shumë fridhënës. Një çështje tjetër në këtë rol është ne e përmendëm sa rëndësi të madhe ka që edhe gjatë diskursit ton, domethënë edhe gjatë fjalëve tona, edhe gjatë shprehjeve tona, edhe gjatë ligjëratave tona, ta kemi në konsiderat dinitetin njerëzor. Shumë rëndësi. Madje ne gjithë duhet të bëhemi argat dhe shërbëtor dhe të kontribuojmë në shoqërinë tonë që edhe ky diskurs publik ka shi dinitetit njerëzor, të mos shkelet dhe të kontribuojmë të përmisojmë diskursin. Jemi në kohën e rrjeteve sociale, bota virtuale. Shumë herë dëgjojmë dhe lexojmë në për media se ka ankesa të mëdhaja në lidhje me komentet që bëhen për temat caktume. Prandaj, edhe këtu, do të thotë, është shumë e rëndësishme, edhe këtu e kemi një mejdan të madhë që ne duhet të fuqizojmë rolin tonë që të përmisojmë diskursin publik në raport me kujdesin ndaj dinitetit njerëzor dhe të mundohemi që në shoqërinë tonë ta mbjellim këtë frym dhe këtë mentalitet. Edhe aty ku falem më herët, edhe kur dikush e meriton një mas ndëshkuese, e meriton një dënim, edhe atëherë ta kemi në konsiderat. Po, çdo herë ta kemi në konsiderat, nga se kështu Allahu te bareku ve teala kërkon prej neve që ne ta kemi parasysh çdo herë dinitetin e njeriu që Allahu japi këtë drejtë legjitime njeriu dhe mos ta privojmë asnjëherë nga kjo e drejtë. Si dhe Allahu Dhul Gjelal kërkon prej neve që t'jemi larg megalomanis, larg me ndjemalsis, larg asaj ndjenje superiore dhe të mos ja lejojmë vetit asë njerë që dëbim në nivellet të ulta. Zaten, kur një njeri provan me e privu personin tjetër prej dinitetit, ky vetëm se ka ra shumë ulta. Islami jynë ka ardhë që neve asë njëre të mos në lejon që ne dëbim në pozitat pakëndshme, që të mos dëbim nivele ka shtë ulta, nga se Islami ka ardhë që të në përsos moralin, etiken dhe edukatën tonë. Atër, Hoxh, këtu të apërmbillu me emisione sonë tonë, duke falimderuar që sonë të ishi pjesë këti emisioni. Zotë ju ndërot, falimderit dhe ju. Tërë të ndëruar të rishikues, kjo ishte tëra për emisione sonë tonë. Derin takimin e radhës, selamu alikum dhe miru pafshim.